për ta kuptuar pak e jona. Në po flisim pak më përpara për masën edhe urdhër arrestin. Në fakt, në këtë rast, nëna pavarësisht se nuk ka qenë aty në momentin që është bërë vrasja, ajo ka ndihmuar në varrosjen e kufomës. Përse nëna është lënë në gjendje pra përse nëna është lënë në gjendje të lirë ndërkohë që fëmijët, të tre fëmijët, edhe Amarildo në këtë rast, që është djali që akuzohet për fshehje dhe asgjësim të kufomës në bashkëpunim, është në arrest. Atëherë pjesa e nënës dhe roli i saj është nën hetim. Prandaj nuk kam diçka konkrete që ta specifikoj. Pra nuk e dim nëse nëna ka fshehur dhe asgjësuar kufomën bashkë me fëmijët? Jo, kjo nuk ka ndodhur praktikisht. Nuk ka ndodhur, por që nuk mund ta them si qëndron, sepse jo e kuptoj. Jo, e kuptoj, po edhe ne po përpiqemi që të bëjmë pyetjet tona. Nuk dihet ende, pra nga deklaratat, nëna nuk ka qenë, nga këto deklarata që kemi deri tani. Po vërtetohet do të kjo gjë nëse nëna ka qenë apo jo në të vërtet? Po, do të tregohet. Po, Recepi. Atëre, vetëm jo histori, jo më vazhdojmë akoma te kjo ngjarje. Po tani, po pse historia bëra? Jo, jo, nuk e bëre, jo. Po jam shumë preciz, domethënë, më kishin lënë mua, ishte mbyllur kjo ngjarje, se më falni për mungesën e modestisë, domethënë, po që si do ai të vëlluar në okay, çfarë do atëherë pikë së parë nëna është në hetim dhe është një liri e kontrolluar një. Po. Pikë së dytë doja të thoja që nëna nuk e detyron ligji për mos deklarim. Se një nën mirë, të bëj një për mos deklarim nuk dënohet nëna, sepse gjëja e parë që thon për persona të afërt, po? Ke të drejtën e mos deklarimit, ja lejon ligji, domethënë prokurori ja lexon. Pra nuk dënohesh kur ke marrëdhënie të afërta për mos deklarim. Jo, unë kam në rastin e Amarildos. Bashkëpunimi, bashkëpunimi.